Përshëndetje nga Agroturizmi Albania. Ndodhemi sot në Lepush dhe jemi në drejtim të ujvarës e Lepushës. Diku këtu lart ndodhet ujvara. Dhe kjo është rruga për të ardhur tek ujvara. Shenjat po tregojnë që ujvara ndodhet këtu më lart. S'kemi arritur akoma. Po afrohemi. Për të zbuluar ujvarën. Tani po kalojmë këta gurët. Sepse ujvara ndodhet diku më lart. Vazhdojmë edhe pak më lart. E veçanta që po shikoj këtu janë këta gurët. Më duket sikur këta gur janë të punuar. Shifë si duket ky guri. Sikur është i punuar. I prerë. Ujvara. O, oh, që li qeni, që këshu, që li vadhi bukur. Ja, ku qenë ka dhe një lokal fantastik, Bar Beach. Shumë interesant. Tavolinat speciale, luksoze. Ide e bukur. Po ku që kam bërë? Jemi afruar shumë afër ujvarës. Është edhe një tabel thot ujvara. Më mbaj pastër thot. A tjetër. A që ka dhe një kosht plera dhe këtu. Pas ka dhe turistat të tjerë. Dhe po duket në sfond ujvara. Dikush po bën foto aty. Dhe ja ku qen ka dhe ujvara. Më në fund e zbuluam qen kanë dy ujvara bashkë. Me dhe vërtet një pamje e mrekullueshme. Ta kujtojmë pak ujvarën tjetër. Për ta vizituar këtë ujvarë dhe për të akomoduar në zonën e Lepushës, në qatën Lepush, keni linqet e disa bujtinave që mund të akomodoheni.